Unë për alo linjen tek ten. Përshëndetje Gzona, për ty në studio dhe për gjithë shikuesit e televizionit Kanal 10. Unë për e kam pak të pamundur me shiku në kamerë gjatë gjithë kohës për shkak të diellit, kështu që kërkoj falje nëse po e mbyll synin ka njëherë. E the edhe te ekskluzive është hapja e gjimnazit Cambridge këtu në Prishtinë, pra pas lokacionit parë në Pejë, kjo gjimnaz ka ardhë edhe në Prishtinë. Për të njoftu me gjitha detajet për personelin, numrin e studentëve, gjitha këto, unë këtu afër vetit kam Bardha Ahmetin, drejtorin e këtij gjimnazi. Bardh, faleminderit që jete. Përshëndetje për juve, kolegët në studio dhe gjithë shikuesit tuaj. Mirë se erdhën në Prishtinë me gjimnaz, pse zgjodhët lokacionin? Faleminderit shumë, sot kemi dy festa si gjimnaz Cambridge, festojmë 25 vjetorin e themelimit si institucion shkollor, gjithashtu me këtë rast edhe festojmë hapjen e njësisë së dytë, e cila është kampusi i ri, kampusi i Prishtinës së gjimnazit Cambridge, dhe tashmë funksionojmë që nga viti i ri shkollor me dy kampuset tona. Si institucion privat i arsimit para universitar që fillon nga shkollimi para fillor, shkollimi fillor, pastaj duke vazhduar edhe në gjimnaz. Për gjitha ta prindë që kanë shumë me rakë shkollimin e fëmive, pse du të me zhjetë gjimnazin Cambridge me i pru fëmi? Për arsye të një vlerë të shtuar dhe një tradite që kemi kryu në arsim, gjenerata tona, tashmë për 25 vite, janë ata që më smire përfaqësojnë shkollën tonë, dhe cilësia që kemi arritur të ndërtojmë, student tashmë që studiojnë në universitete të, do thonë, me famë ndërkombëtare dhe prestigjioze, është kjo historie cila po bartet në Prishtinë dhe nuk po fillojmë asgjë nga zero, po thjesht po e vazhdojmë historinë e suksesit me dy kampuse. Sistemi i edukimit në shkollën tonë është qëndrimi gjithditor, e cila është një vlerë tjetër ku nxënësit gjatë gjithë ditën do thotë i përfundojnë gjitha obligimet e tyre mësimore në shkollë me personelin mësimor. Pastaj një vlerë tjetër e shkollës janë mësimdhënësit e përgatitur, të cilët viteve të fundit edhe janë kanë përfituar mirënjohje për arritje të veçanta në procesin e mësimdhënjes me përvojë të gjata nga Ministria e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë. Pastaj janë kampuset inovative dhe të reja, të cilat janë të pajisura me pajisjet më të avancuara pedagogjike, ku bazë e tyre është kombinimi i mësimit klasik me procesin e digitalizimit. Gjithashtu kemi mësimin e kombinuar me mësimin digital dhe atë në shkollë. Laboratorët janë të pajisura të gjitha nga, do thot, prodhuesit evropian të njohur për pajisje laboratorike dhe shkollore. Përveç mësimit klasik që zhvillohet në shkollën tonë, ne gjithashtu zhvillojmë edhe aktivitetet të shumëta brenda dhe jashtë objektit shkollor. Kemi musafir të ndryshëm në shkollën tonë. Një veçori tjetër e shkollës është pajisja me ISO standarde të certifikuara nga TÜV Nord Gjerman, dhe kemi ISO 21001, i cili është standard i veçantë për shkolla. Dhe në Ballkan jemi, do thot, institucioni vetëm shkollorit që jemi certifikuar me këtë standard të ri, të viti 2018 të standardeve ISO, gjithashtu edhe me ISO 9001 për cilësin e menaxhimit të institucionit tonë. Përveç kësaj, ne tashmë kemi filluar me Cambridge Education, procesin e certifikimit, dhe që nga viti arshëm shkollor, besoj që do të mbajmë edhe brendin e Cambridge. Fillimisht, këtë vit do të implementojmë literaturën dhe kurikulën e lëndëve shkencore të Cambridge Press për të vazhduar pastaj një rrjedhje normale të certifikimit edhe me Cambridge Education, të jemi një nga shkollat që punojmë bazuar në standardet më të larta të edukimit. Sa do të jetë pravërsisht kapaciteti për student? Kapaciteti i kampusit të ri, të gjimnazit Cambridge në Prishtinë, do të thotë ka mund të absorboj deri në 600 nxënës, duke i ofruar secilit mundësinë për një edukim të mirëfillt. Është i pajisur me gjitha laboratoret e nevojshme shkencore të informatikës, ka Active Learning Center, ka, do të thotë, hapësirë të robotikës, ka gjithashtu edhe të gimnastikës, të fushat sportive, klasët janë të gjitha të pajisura me Promethean, do të thotë active panels, të cilët do të thonë ofrojnë mundësi të pafund të edukimit dhe të mësimit praktik nga nxënësit për kurikulën dhe programin të cilën duhet ta kalojnë.
Atëherë unë po të falenderoj për gjitha këto detaje, nëse nuk jetë diçka për fond, unë po të qiroj me vazhdu me shiju pesë. Ju falenderit shumë, është nacija jona që jeni pjesë e festës tonë, ftojmë, e shfrytëzoj rastin të bëj ftesë gjithë prindërve që të vinë, ta vizitojnë kampusin, me fëmijët e tyre të prekin nga afër se çka do të thotë një shkollë inovative dhe çka do të thotë një klasë 3.0, siç po e quajnë, dhe të bisedojmë së bashku për mundësitë që ofron kampusi jon. Kjo besoj që është një vlerë gjithashtu edhe për komunitetin dhe për sistemin edukativ në Kosovë, për arsye që ofrojmë një mundësi më tepër për të gjitha ata që janë të interesuar të ndjekin mësimin. Faleminderit juve. Atëherë gëzona nga gjitha këto detaje nga Cambridge, unë bëkaloj linjën të këtu në studio.